Qindra protestues kanë marshuar në rrugët kryesore të Mitrovicës së Veriut dhe në Graçanic për të kundërshtuar moslejimin për mbajtjen e zgjedhjeve serbe të 3 prillit në Kosovë. Përveç protestuesve, protestat po përcilleshin edhe në kadronët. Protesta o monitorua nga njësia speciale e policisë së Kosovës dhe forcat e ulexit. Protestuesit mbanin pankartat, kurti shkatrove marveshjen e Bruxellit, shkatrove të gjitha, duan vetëm të drejtat tona njërzore, serbet e Kosovës besojnë vetëm në presidentin Vučić dhe të ngjashme. Në këtë protest nuk mungoj kreu i listës serbe Goran Rakić. Rakić ka thënë se presidenti i Serbis Aleksandar Vučić ka kërkuar mos t'i braktis institucionet, derisa kurti dhe bistimi si pas të i thyen marveshjet e Bruxellit. Nga takimi para disa ditëve me kryetarin Vučić, është i raport që kemi mbaruar takimin pa ndonjë marrëveshje, edhe pse ai është i vetmi të cilit i besojmë. Qëndrimi dhe propozimi ynë ka qenë që t'i braktisim të gjitha institucionet, por ai na ka lutur që mos ta bëjmë një gjë të tillë. Andaj kryetar Vučić, ne nuk jemi ata të cilët nuk zbatojmë marrëveshjen e Bruxellit për Prishtina. Zotërin Kurti dhe Bislimi thyen marrëveshjen e Bruxellit. Endon se më pak në numër, protesta kundër këtij vendimi ka pasur edhe në komunat tjera veriore. Kryetari i komunës së Shtërpcës, Dalibor Jedvić, ka thënë se lufta e tyre do të jetë demokratike, derisa ka akuzuar ekzekutivin kosovar se po mundohet i përul serbët. Them se gjithçka që ka ndodhur së fundmi nuk ka pse të përshkruhet në detaje. Nga ajo që ndodhi në komunën e Shtërpcës e deri te vendimet e tjera që mohojnë të drejtat themelore të njeriut, se dhe ato të fundit për të penguar serbët të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar. Pas kësaj edhe vendimi për suspendimin e kryetarës së gjykatës Stevanović është vetëm një dëshmi e planet të qartë të qeverisë së Kosovës që serbët e Kosovës dita ditë sa më shumë të përul. Dhe në këtë mënyrë në dhunë institucionale të përndjen nga këto hapësira. Gjatë ditës, shtetet e Kuintit kanë bërë thirrje për kujdes në përshkallëzim të situatës, duke mos mohuar të drejtën për të protestuar. Qytetarët kanë të drejtën e tubimit paqësor, si dhe përgjegjësinë për të siguruar që tubimet të tilla të jenë paqësore dhe të mos bëhen të dhunshme. Forcat e rendit kanë detyrimin për të ruajtur rendin publik dhe duhet ta bëjnë këtë pa cenuar parimet demokratike të fjalës së lirë dhe tubimit. Kuinti dhe BE-ja gjithashtu përsërisin thirrjet e tyre ndaj Kosovës dhe Serbisë që të veprojnë me përmbajtje dhe të përmbahen nga çdo retorik apo veprim që mund të rrisë tensionet. Por njohësi i zhvillimeve politike Halit Barani ka thënë se mbajtja këtyre protestave nuk ishte fare nevojshme, madje sipas tij protestuesit janë sjell edhe nga vende tjera. Këto protesta kanë filluar prej orës 12, janë grumbulluar me automjetet e Çaqokut të Novi Pazarit, të Beogradit edhe pas Zërjaninit. Ato edhe i komunizuje e kini në Facebook e kini. Po kryesisht kanë qenë të ri në zonës të shkollave, po nuk ka pas nevoj edhe nuk ka nevoj për protesta, sepse këtu dihet që është shtet i Republikës Kosovës, ndërso zgjedhjet mohon në Republikën e Serbisë. Ndër të tjera, Barani shtoi se deklarimet e fundit të ndërkombëtarëve, ku është shprehur mbështetja e tyre kashisë serbisë, kanë ndihmuar që të organizohen protesta të tilla.